Punëtorëve të departamentit të thesarit nuk e kishte shkuar fare në mendje se nga llogaria e saj ishin transferuar jashtëleqëm mbi 2 milion euro. Burimet të Kanal 10 brenda qeverisë kanë thënë se përgjatë 4 ditëve të fundit, ata kishin menduar se transferimi ishte bërë gabimisht. Dhe tek pasi kishin marrë konfirmimin nga Ministria e Infrastrukturës se kompania të cilës ishin transferuar mjetet nuk kishte asnjë kontratë me të, ishin alarmuar për një vjedhje të mundshme. Sipas të njëjtave burime, mjetet fillimisht janë transferuar në një llogari bankare në Kosovë dhe më pas nga ajo, mjetet në shifra të ndryshme kanë dalë në 4 llogari të tjera. Ndërkaq, Ministra e Financave Hykmete Bajrami kanë thënë se bartja e parave është mundësuar përmes ndryshimit të fjalkalimeve në sistemin e thesarit. Transaksion është transaksion bankor dhe ka gjurë, dhe me thonë për gjithë shka, nga cili ka të të rëndë, nga i zirë i cilë të sërtarje në vëndë, ku kanë shku të njëtë, në cilën kompani edhe për cilës kompani si janë shpërndarë mandej në për subjekte edhe në për individ të tjerë. Më thonë, krimi është komplet i gjurëmushëm dhe në këtë rast intensivisht po merrem të gjitha rrethonat. Gjatë raportimit para Komisionit për mbikëqyrje financiare, Ministrja Bajrami ka thënë se durheqja e saj do t'i shërbem të personave që janë përfshirë në këtë krim të organizuar. Në mbrojtje të bashkëpartiake, ka dalë Kryeministri Hoti. Organet e rendit dhe ligjit janë duke bërë punën e vetë. Mashtruesit dhe keqpërdorësit brenda sistemit publik, brenda institucioneve, nuk kanë me pasë vetë. Kanë me dalë mbi sipërfaqe së shpejti. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministra nga radhët e Nisme Socialdemokrate, Albulena Balaj Halimaj, ka shkarkuar këshilltaren Hajri Egashi, pasi e njëjta kishte lidhje familjare me njërin prej të dyshuarve. Ndërsa partia e saj është distancuar nga çdo lloj lidhje mundshme me të dyshuarit. Nisma Socialdemokrate jo vetëm që distancohet, por është e pa kompromis në luftën kundër krimit ndaj kujdo qoftë që zgjedh të përfshihet në veprime të tilla kriminale, pa dallime, qoftë votues apo antare yni, të tillët nuk kanë vend në familjen tonë politike. Ndaj këtyre zhvillimeve ka reaguar edhe lëvizja vetvendosje. Fakti që kemi një mendësi qeverisje të tillë si në të kaluarën, ku rikthehen partitë e stërvjetruar, e mendësisë stërvjetruar, është normale që personat të tillë të bëjnë edhe veprimet të tilla, pra të vjedhin thesarin e shtetit, sepse dikush u ka garantuar që nuk do të ndëshkohen. Ky skandal ka gjallur shqetësim tek opinioni rreth sigurisë së buxhetit të vendit.